Çuar bashkia FRD-s, po i gjetet emri, po i gjetet vul, po i gjetet numër protokolli, po i gjetet emër titullari këtu, kjo nuk ekziston në bot, edhe në vëndin më të humbur Afrikan, ku nuk ka shkrim e këndim, nuk ekziston një letër e tillë që të konsiderohet si një akt minimalisht nga ana formale administrativ. Kjo është e para. E dyta, mas gjithë këtij debati që keni ndjekur ju edhe që keni parë ju, vetëm në 12 mars kemi një akt nga bashkia që i plotëson kushtet nga ana formale për çdo akt administrativ, edhe pse është i palishëm në përmbajtjen e vet se nuk ka asnjë referencë ligjore. Por nuk themi dot që nuk ka numër protokolli, e ka, që nuk ka vulë, e ka, që nuk ka emër titullari, e ka. Është një akt i mjaftueshëm për të bërë gjyq. Pavarësisht se është i palishëm në përmbajtjen e tij. Tjetër, kjo është marrëveshje, do japim, që ka bërë mbas ligjit për partitë politike, FRD-ja dhe Bashkia e Tiranës. Edhe çfarë thotë unë në shtat? Zgjidhja e mosmarrëveshjeve. Palët bien dakord që të gjitha mosmarrëveshjet e mundshme që mund të lindin gjatë zbatimit të kësaj kontrate të zgjidhen me mirëkuptim. Në rast të kundërt, kompetente për zgjidhjen e tyre do të jetë gjykata administrative e shkallës së parë Tiranë. E kanë përcaktuar edhe vendin ku do të zgjidhin mosmarrëveshjet nëse do të kishin ndonjëherë mosmarrëveshje dy palët me njëra tjetrën. Dhe këtë e ka firmosur vetë kryetari i bashkisë, për ua dhënësin Bashkia e Tiranës e Erion Velia. Për ua marsin Frymëre Demokratike Gazmen Doketa, sekretari i përgjithshëm i partisë në atë kohë. Doni më fakte për bandën që kërkon të dhunoj pluralizmin politik, zgjedhjet e lira, dhe që provokon edhe presidentin e Republikës në ushtrimin e detyrave të tij kushtetuese? Urdhoni, pyetjet për ju.